Mendon që je bajag i open me jap, në varfor me hinta që me kono kemi flirtu me ty, sepse me mu, okay. Kus ka flirtu? Dhe i stash, shamur, pa marrë si single, single. Po dhe me thonë që a je, se me thonë, si karakter, si person që je open, që jap dikuj shenja që mund flirtu me ty. Sepse kjo, i pari, i dyti, i treti, nashta vina dhe i katërti, nuk e di, si mbas njerëzve, i jo mendimi, ja, po, si shpo flitet, po shihet, a me ndonë që ka parë dhe i katërti, a shpjegon me pak të mërmerin Alba, edhe plus tre, nashta ashtu i katërti. Qa me ndonë? Nuk ashtë të nuk vejtja. Unë e pichu që ashtu, sepse kam drejt me thonë, di shka që me ndonë, po unë e për përgjigje, ma mund të replikaj tash. Po, flutëm, që të si, pa. Unë nuk e qyri telnovel, se unë besaj se i kam, jam mundu qysh primin e parë, mi mjë sa so ma shpejt të mua bete. Me padosh mi zgjotën e me thonë, po shofim, po mund kem pëlqim, e me zgjotën me vazhdu, ashtë pun tjetër. Në fakt, ke thonë, po shofim. E kam thonë primin e parë, primin e dytë e kam qyri që s'ka kur gjonet nesh, me lumbardin. E, azimin, e të ke thonë, po shofim. Se kam pas pëlqim për azimin, në fillim, e kam thonë. Kam pas, dhe po ke thonë, u mështu s'kam thonë po shofim. Tani tu ka ndryshu me një aski mo përqim për azim. Mas tre ditve që kam thonë kam përqim, kena fullu në azim i gjatë edhe i kam thonë që s'ko kur gjonë me s'nesh se... Me shkof. Situat dhe që jam bo, s'kojtë. Me pik, me butan. Me pik, me butan. Me pik, me butan. Me pik, me butan. Po taloj me përqim. Se tonë po kanë pykje me... I ka dy pyzje. Flasim dhe në fund. Une, kam po, une flasë, sepse unë single jam, une jam haptës, që nësë në pëlqen dikush, kam për ta shprej, edhe nuk e kam problem me kryu lidhje me këtë doktu. Por, menohem shumë gjatë, se edhe njëtë përdiqme menohem gjatë. Unë menohem nështë një vit e gjysë, kam jam menu, për e se me bo vendim u lidhë me diken. Ashtë natyra jeme. Dhe, s'mon ta baj vendimin atë shpejt, me thonë që po, këja personi për mu. E kam thonë që kam pëlqim se jam një një ashtu. Unë, kër e kam po, azimi ashtë ele me djallit, shumë djalli mirë, shumë sweet, edhe, ka bo më një mirë dhe, e kam menu se mund të ketë diqa. Mas disa muhabeteve, debate, gjane që janë bo, si s'mon kanë pëlqy, kam venos që, ja, s'ka gjo mes nesh. Sepse unë, kur menaj me kalu jetën me një person, mu lil, e menaj me kalu ton jetën. A mund t'kalaj 80 vjetë jetës me një atë person? Dhe, po, po tham, shti shemë, se du me make sure ashtë personi për jetë, se nuk është se lidhe me zgjellë, nuk është natyra jene. Okej, unë mendoj... Qa ishte pytja e dytë, se më falë se... Telenovela Alba, për shamë të pytja... Okej, mirë. Që ma konkret, ako më ardhi 4-ti në foto? Une nuk e di, por natyra jeme ashtë që unë jam pozitive, që e shi flas, edhe i pranoj nga të smimet. Dhe më sërshfojt onë që e gjujt, sërshfojt sërë që e gjujt djemë. Une i pranoj nga të smimet, dhe kështë kalu të të me djemë për lojë e në matë. Une i pranoj nga të smimet për njerëzve që jonë mënyrë se me ka një tip, më falë, së po dija mune me thonë fjerën për një tip si përvesh që unë nga të smonë, një mënyrë me bo mundin në ciklet, nuk e pranaj. Por një moment që është një djali i ri që aty bo në ingacmim që qeshim e flasim, kena njëtin vibe, nuk e kam problemet, është edhe pjesë e shëqnis, këto në shpi, e ban humar, e ban fan, jese e baj për loj, pa është natyra jam e këto. Dhe nuk është se e baj me tendencës që nërshasht, me mundin i me thonë që mund tjetë strategi albës nëse unë kisha thonë për i fillim që po kam përqim për i këtë djallë, atje ko fillu dhe qatër me e nalur mua beti, po s'kam thonë kur, a janë shprej vedjen të unë, dhe unë e kam të rëgu si jam një masanej. Dhe tri mua beti i tha zemi që si për mua, po? Ja tri mua beti, tri dit. Tri dit? Debate që jam po... Dhe mua beti e kuptove që a zemi zbëm për... Sa shpër? Dhe viti? Po.